Pas shumë paralajmërimesh, Ministria e Drejtësisë ka prezantuar propozimet me ndryshimet në ligjin për organizimin dhe funksionimin e Këshillit të Lartë drejtues. Relacioni që shoqëron draftin e detajuar nënvizon se problematikat që synohen të zgjidhen janë si më poshtë. Transferimi apo ngritja në detyrë të antarëve të KLD-së të zgjedhur nga Konferenca Gjyqësore gjatë ushtrimit të detyrës, duke shfrytzuar mandatin për të promovuar shmangja e konfliktit të interesit mes antarëve të KLD-së. Mungesa e parashikimit në ligj për vlerësimin profesional dhe etik të kryeinspektorit dhe inspektorëve të KLD-së. Mungesa e përputhshmërisë së ligjit aktual me ndryshimet e fundit kushtetues dhe kodit të procedurës penale mbi imunitetin e gjyqtarëve, i cili shpesh bëhet pengesë për hetim të shpejtë dhe me eficiencë të veprimeve korruptive nga ana e gjyqtarëve. Mungesa e disa elementeve të procesverbalit të mbledhjes së KLD-së. Kështu në draft propozohet frenimi i fenomenit të promovimit të vetvetes nga ana e antarëve të KLD-së, të zgjedhur nga Konferenca Gjyqësore gjatë ushtrimit të mandatit të tyre, po ashtu për shkak të praktikës që antarët e KLD-së ndjekin duke dhënë dorëheqjen para përfundimit të mandatit 5 vjeçar, Ministria e Drejtësisë propozon që të ndalojë me ligj që një antar i zgjedhur nga Konferenca Gjyqësore të jap dorëheqjen të ngrihet në detyrë pa kaluar një afat i përcaktuar. Po ashtu Ministria propozon që antarët e zgjedhur nga Kuvendi apo nga Konferenca e Gjyqësorit të shkarkohen për shkelje të kushtetutës dhe të ligjit, dy pika këto që nuk ekzistojnë në ligjin ekzistues. Ministria argumenton se kjo shtesë synon të shmang shkelit abuzive dhe të bëjë të qartë antarëve të KLD-së se kushtetuta prevalon. Antarët e rinj mund të zgjidhen pas kërkesës së KLD-së. Drafti parashikon ndryshime edhe për ligjin aktual të inspektoriatit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ku propozojnë dy paragraf: vlerësim profesional dhe etik çdo 2 vjet për kryeinspektorin dhe inspektorët. Dhe në 3 mujorin e parë të vitit, inspektoriati duhet të paraqesë në një raport veprimtarinë e tij në vitin paraardhës. Po ashtu inspektoriati duhet të raportojë një herë në vit edhe për vlerësimin e punës së gjyqtarëve. Në draftin e propozuar jepet përgjigje edhe ngërçit të krijuar së fundmi për akuzat e ngritur ndaj gjyqtarëve, ku propozohet që një gjyqtar ndalohet ose arrestohet. Këshilli i Lartë i Drejtësisë mbledhet brenda 24 orëve dhe vendos për kërkesën e paraqitur nga prokurori, dhe kur planohet kërkesa, vendoset pezullimi deri në përfundim të procesit gjyqësor. Ministria argumenton se ky propozim lidhet me ndryshimin e fundit të kodit penal mbi imunitetin e gjyqtarëve, i cili shpesh bëhet pengesë për hetim të shpejtë dhe me eficient të veprimeve korruptive nga ana e gjyqtarëve. Po ashtu ministria propozon edhe një ndryshim sa i përket përplasjeve të fundit mes ministrisë dhe KLD-së për masat disiplinore ndaj gjyqtarëve. Ministria propozon zgjidhjen e këtij ngërçi, duke i dhënë të drejtën ministrit të propozojë një masë të dytë nëse KLD rrëzon të parën dhe nëse rrëzohet edhe e dyta, procesimi disiplinor mbyllet. Edhe pse kënen parashikohet në rregulloren për procedimin disiplinor të gjyqtarëve, ministria vlerëson se duhet të sankcionohet në ligj. Po ashtu ministria propozon edhe ndryshimin në mbajtjen e procesverbalit të mbledhjeve të KLD-së, apo edhe shpejtimi i procedurave për shurtimin e procedimeve disiplinore për të shmangur zvarritjen dhe shurtimin e procesit disiplinor brenda një afati të përcaktuar.